Ja ku jemi rikthyer në studio, jemi mësuar në fakt që në prezantimin e motit të shohim gjithmonë së fundmi vajza shumë të bukura, të cilat edhe kur bie shi, nuk mërzitesh fare sepse duke parë ato thua po rri dhe pak po e shoh, le të pieri. Fundja, sepse në fakt duket sikur ky prezantimi i motit është bërë si një trampolin shumë e mirë për disa nga personazhet më të famshëm shqiptare, të cilët më pas kanë vazhduar në moderim, por ndoshta janë futur edhe politikës, kanë patur edhe angazhime të tjera me emisione në për televizione. Megjithatë, ndoshta që shërben si trampolin është një pjesë, por që jep atyre një hapësirë ku na informojnë se si do të na kaloj dita, kjo është padyshim edhe një mundësi për të reguar aftësitë e tyre, sepse është i shkurtër moti, por është i rëndësishëm. Sa më i qeshur, sa më bukur dhe fillojnë njerëzit merren gjithë me atë dhe kthejnë televizorin për të parë motin. Dhe nuk e dëgjon njeri motin. Ç'është parë? Ja, fol. Sot kemi të ftuar dy prej tyre, më saktë Kanait Kaloti ka ftuar në studio Kesi Stefani dhe Oriela Sulejmani. Përshëndetje, mirë se erdhe. Mirë se jeni këtu. Kënaqësi. Edhe ti Anait nuk e më pak simpatik. Faleminderit. Në përmbajtje, do të shajmë fort në përmbajtje. Jashtë, po, janë sinqer. Juve si e gjetët vetëm njerë në këta profesion të përës? Do të thënë, ju thiri dikush, apo... Tani, nuk e dikush është me e hershme. Unë mendoj që, okej, po e një thunë si mosh me mashave. E kuptoj që Kesi duke të është pak me rrë se unë. Do të anisi me përvojën personale, apo me atër qëka është moti në vetë? Jo, jo, me gjendë dhe personale. Atër, unë personalisht kam baruar për jurisprudencë, kam baruar juridiku në... Pasaj jam gjundur, kam punuar në disa studio ligjore, më pas jam gjundur rastësisht në një televizion, në një media private news, nuk e bërë edicion informative. Kam njësur si speaker lajmësh, në skanë të vënë, këtë jam të thua, nuk kam e problem. Pa, tjetër, asë problem. Pastaj jam gjendur komplet rastësisht në ABC News si moderatore motit, ku paralelisht punoj edhe në departamentin e marketingut, gjë të cilën vazhdoj ta bëj ende. I bëj kam tre profile më saktë në televizionin ku punoj tashmë në Vision Plus. Bëj parashikimin e motit, punoj në marketing, bëj edhe speaker në lajmeve në një kanal tjetër që është pjesë e kompanisë së Vision, e grupit që është kanali 7. Pra kam tre lloj profilesh në të cilat shpreh veten time, si jam më mirë, por edhe mendoj që jam shumë e kënaqur. Nuk je vetëm vajza e motit. Është tre vajza në një. Po, kam nisur pak më ndryshe. Unë në News 24 ka qenë televizioni më i afërt me shtëpinë time, duke qenë se dhe babai im është gazetar. Doja të shkoja në hapat e babait tim. Dhe duke qenë kështu, kërkova një punë çfarë do që të ishte dhe në fillim kam bërë një emision për gazetën shqiptar në online në YouTube, në platformën e YouTube-it. Pastaj fati im ndeshi që vajza e motit që ishte para të largohej, edhe në një audicion fitova me shumë vajzat të tjera, kështu që e shoh si merit timen. Duke si gjë e lehtë, ka bërë zgjedhje më të mirë mendoj. Pronarët e medias, News 24, kam bërë zgjedhje. Kesi ndërkohë është në pritje të ëmbël dhe jemi shumë të lumtur që kemi këtu në studio me gjithë bukurinë që të jep kjo pritje. Shiko, goca është i vogël si hapësir, por siç e thash edhe pak më parë, për shumë nga personalitetet që kanë kaluar aty ka shërbyer si një trampolin për të ngjitur. Jo vetë si përpiqeni të keni atë individualitetin, të jeni pak vetja juaj, ose të keni një formë tjetër? Jo vetëm kjo, po unë doja të thoja që moti është në vetvete është një larm, është madje është një nga larmet më të rëndësishme, siç është një larm politik, ekonomik, social, kultural apo dhe sportiv, është edhe parashikimi i motit. Unë e shoh si larm, si një dhënie larmi që i shërben shikuesve në përditshmërinë e tyre. Ne përpara se dalim nga shtëpia interesohemi si do të jetë moti sot apo nesër. Na shërben për përditshmërinë tonë, bravo Anait. Për një udhtim apo për mënyrën se si duhet të vishemi apo për të parashikuar ndoshta dhe për të parashikuar ndoshta jo fatkeqësi natyrore, por ngjarjet të afërta që kanë bënë me klimën. Ja, unë për shkak të nuk e di, Anait mund të ndihmoj me pjesën e teknologjisë, mund futet te një nga lajmet më të klikuara, dhe jo vetëm një herë në ditë, por disa herë në ditë është parashikimi i motit, duke qenë që. Edhe updatohet disa herë, po edhe është shumë e rëndësishme. Aplikacioni. Prandaj parashikimi i ka qenë internetit ku ka të bëjë me një shkencë tjetër, me seismologjinë, jo me meteorologjinë.
gjinë, se shpesh herë ngatrojnë, madje mua kur isha më parë në një kanal tjetër news ke ABC-n, thonin po si nuk na i parashikohet tërmetin, po nuk ka lidhje. Është kënd tjetër, meteorologjia dhe meteorologjia nuk ka është pa parashikuar. Si parashikimi i modit është një nga lajmet më serioze që njerëzit referojnë çdo ditë në ndeshmërinë natyrale. Ka parë gjykimi, ose ideja është që ne vajzat e modit, gjë që unë kam luftuar gjithmonë, është na kanë parë si Velina në Thorinza. Dhe do gjykohesh, por që me kalimin e kohës se cila nga ne dhe unë besoj kam krijuar një imazh timin dhe duke ftuar në këtë studio, ku njerëzit na dëgjojnë pak më shumë se sa ai teksti që ne lexojmë, sepse ne nuk kemi të fushës, patjetër, patjetër. Teksuar kjo. Secila për ne ka një formim të vetë, unë jam juriste, Kesi është ekonomiste. Jo, nuk jam ekonomiste, jam. Okej, ndjes. Ndjes. Ka problem, unë jam. Po një formim të caktuar e ke, nuk është se je shkencë sociale. Po. Njerëzit parajgjykojnë, por që do tani na kanë filluar të na pranojnë edhe të na njohin pak më shumë, dhe është gjë shumë e mirë. Kur bëret audicioni ti, çfarë kërkuan? Do të lexovin thjesht një letër apo duhet dije edhe si ta shpërta? Ta dish çfarë unë atë. Sepse unë jam një vajzë që në fëmijërinë time kam qenë pjesë e ekranit, por nuk kam folur, kam kërcyer se kam qenë në balet. Dhe isha mësuar të komportohesha me kamerat, për të flisë ishte pak më e vështirë, ka emocionin e vet, sidoqoftë që ti jetë. Dhe kam bërë ai shumë prova, rria para pasqyrës. Një nga elementet është që ti të lexosh me intonacion, sepse ti mund të kesh imazhin, por duhet dhe të flasësh me artikulim të caktuar. Pastaj kam patur dhe shembull një ndërto dhe Fjodorën, shikoja kur regjistronte emisionin, sinqerisht, e shikoja ka natyrën, jo, ka ndonjë gjë. Një emision tjetër, por shikoja naturalitetin që kishte, sepse duket si një gjë e thjeshtë, por që ta transmetosh siç duhet, informacionin është shumë e rëndësishme. Pavarësisht se mund thuash 3 minuta është moti, por që njerëzit duhet të kuptojnë në fundja, duhet të kuptojnë që bie shi apo do ketë diell, kështu që ka edhe diçka tjetër, ka disa lloj formash dhënit moti, ëh? Është forma me tabela, sepse duhet t'i ndajmë, sepse Kesi thaj që duhet, kam qenë Velin, kam qenë balerin, nuk e di. Jo, Velin jo, balerin. Por që ka moderatore moti që vinë nga fushat caktuara, do me thënë moti, ka 4 loj forma shëtë dënit para shikimin e motit, besu se ju duhet, do në duhet keni të loj informacioni, është metoda klasike në përmjet tabelave, ku e kanë gjithë... Po, duhet a kemi në këtë lojë informacion? Po, duhet a kemi në zjatë, janë të gjëra bazike, janë të gjëra bazike... Nuk ka lidhja, këtë lojë informacioni e ta e kanë, ataj që janë profesionistë të fushës, ne nuk kemi... Edhe një ndër profesionistë të fushës që moderojnë motin, janë meteorologus, që kanë, zakonisht që kanë televizion e shtetërorë që mund të jetë RAI apo dhe RTSH-ja këtu tek ju. Jeni të lidhur me institutin e... Forma tjetër, unë personalisht e marr informacionin nga Instituti Meteorologjik Ushtarak, pra nga shteti, ka dhe është ekziston edhe një tjetër privat, janë dy burime informacionesh për meteo në Shqipëri, është ai shtetëror, është edhe një privat, i vetmi privat që ekziston. Unë bashkëpunoj me shtetin. Më duket më i sigurt edhe me stacionet më të sakta, me i ka stacione më shpërndara në gjithë Shqipërinë. Nuk besoj se kemi gabuar ndonjëherë dhe në tjerë. Jo, absolutisht, madje edhe unë personalisht kam përvojë me të dyja. 100% e saktë. Unë e kam provuar me të dy burimet, edhe me privatin edhe me shtetin, por momentin jam me Ushtarakun. Nëse varet nga televizioni se çfarë kontrate bën televizioni te gabimet, nuk është absolute. Kurse absoluteti nuk është 100%. Në raste për shkak të kurioz. Si na dore sot pa çadër. E vërtet, madje në prapasen këtu po bisedonim me Kesin, apo po thoja që ka momente që njerëzit na thon po sot do vinte shi, ndërkohë që ti na the diell ti. Do, po ja prandaj dhe i update timi, do me thonë, 2-3 herë në ditë, çdo ditë, sepse ndryshon, do me thonë, edhe për të aktimi. Po, pra, ndryshon, sepse ne jemi një vënd i cili ka një klima që nga djelë në mëgjes, dhe në darke, filon shiu. Po mirë, janë disa momente të cilat keni mundësi të shpalos një karakteristik të tuajen. Cile me ndonë që është e jotja, pra, në mënyrën se si e... Tek modernimi i motit, nuk e di unë njerëzit tek moti ma më shikojnë si personajin më serios të mundshëm, që nuk qesh fare. Nuk e di, kam një seriositet. Jo, të bërë impostorë dhe nëse ti të qesh. Jo, jo. Kam në pamje, dukem shumë serioze dhe gjë që më besoj që edhe më ka ndihmuar për atë parajgjykimin që po thoja. Nuk qesh më shumë se ç'duhet. E ti, Kesi, dhe unë kam nisur si balerin, karrierën time, kur jam qenë fëmijë, do më thënë.
Dhe një ditë bukur u bëra gazetare, njerëzit ndryshojnë gjatë rrugës. Megjithatë, pasere kam një lloj nostalgjie, sidomos kur shoh ata që janë brezim dhe që kemi nisur bashkë, të cilët sot janë solist në Teatrin Kombëtar të Operës dhe Baletit. Ti, unë kam qenë brezi ambetës e tjerë e tjerë, pra jemi rritur. E ke në njërë këtë... Pa tjetër, i rikthejmë se shushur janë dhe këto video që i kanë të dokumentuara, është nostalgji pa tjetër, por që e shikoj si një gjë të mbyllur tjetës time. Kam marrë më të mirën, në moshën ku isha e vogël, kam provuar eksperienca shumë bukura, kam provuar teatrin e operas, kam provuar televizionin, ekranin, edhe është përjetim i bukur, por që mendoj se e kam mbyllur atë pjesë edhe... Oriel, juridik. Po, jurisprudent. Ka vite, më duken si vite të lartë, dhe për po ejmë në media, nuk është e vogël, kam 8 vite që punoj në media, në njerë për parë kamerës, në njerë pas, po që... E me ndonë si një urë për të marë, ndoshta, me një program, këtu do e dilja, me politika, apo me diçka në të ardhmen. Unë e kuptoj pyetjen tuaj, di kujt rasti referohen. Po ka shumë, nuk është vetëm një prej rasteve të suksesshme. Janë dy edhe moderimin e motit. Fjalë Batizdari gjithashtu ka moderuar motin dhe gjithashtu ka qenë në politikë. Unë kam qenë në moment e gjendën politikë edhe madje për mua mund të ketë qenë deri diku edhe shumë. Mi pa e kanë nisur edhe me një emision tjetër, pastaj ka kaluar edhe te moti. Po, po. Unë personalisht ja ka disa raste, pra edhe në kryet Heros edhe në fillim që nuk bëj vetëm parashikimin e motit, punoj edhe në departamentin e marketingut. Nu, gjërësirën e kam bërë, absolutisht, jo. E këto ko? Po, absolutisht po. Dhe tu e di gjëmosh në mbrapa? Po. Edhe bëj gjithashtu dhe editor informative, jam edhe speaker lajmës, do me thënë kam dule profili, jam unë ajo që dalë të parashikimi motit, ndoshta me një veshje që ka një loj forme dhe diku mund tjetë edhe provokuse, për të gjë mund t'jemi edhe parashikuar në njëherë, për jam edhe unë ajo që në stunë e lajmëve, në stunë e lajmëve dhe gjaketon, edhe marë një fërë tjetër. Gjeni të ndryshme karakter. Po, jeni dy nga ne ka kriuar një profil të saj. Tu doja dile Fedora, që për momentin jam dhe diku e plotësuar, nuk mendoj që duhet vazhdoj ta shikoj si trampolin për të shkuar, ndoshta me një emision, si shumica vajzave mund ta kem parë, por që jam shumë mirë tek departamenti i informacionit. A mund bëhet gjatë kjo prezantimi motit? Ja, është rasti në fjalë, shifë e shkruaj. Pavarësisht se jeta ime erdhi si erdhi dhe tani jam shtatë zonë që falenderoj Zotin, është gjëja më e bukur që po përjetoj. Po tani nuk tregohen gjitha. E kemi tani të gjitha. Edhe ta mos të kishte ndodhur. Ta them unë apo se jo? Njerëzit gjykojnë vetë shikoni formën e barkut. Po, po. Urime, urime. Po. Edhe mos të kishte ndodhur kjo gjë, unë e kam parë veten deri në këtë moment tek moti. Do e shikoja që një trampolin për të futur në televizion, por jo për një kohë të gjatë, sepse mendoj që edhe konsumosh dhe njerëzit duan të shohin më shumë nga ti. Duhet të njohin më shumë. Me pak fjalë kesi, po pret oferta tjera, do të kalojnë tash nga nga moti, tani ka të lindi gocën, pastaj kalojnë bën diçka tjetër. Patjetër, nëse është shkruar për të kthyer sërish në televizion, pse jo? Nëse do vazhdoj në profesionin që unë kam mbaruar shkollën, prap pse jo? Kështu që jeta është me surprizë. Janë të shkruara, nuk kërkohen. Nëse do vazhdoj në televizion, dhe më ka ndjekur për mirë deri tani. Nëse flasim për televizion, kush do të ishte programi që do të kishte qejf? Ku e gjen veten? Domethënë, se di, nuk është se kam eksperimentuar shumë me këtë pjesën sepse kam nisur te moti dhe nuk është se kam bërë ndonjë emision tjetër përveç atij të fillimit, por që besoj tek spektaklet. Ndoshta më kam parë dhe të tjerë tek spikerimi, por që më duket një gjë shumë formale për mua, duke lidhur me moshën. Mendoj që duhet pak pjekuri, maturitë, të njohësh akoma më shumë lajmin, të jesh mendoj shumë serioze në atë që do bësh. Qëse do bëj një gjë, do ta bëj siç duhet. A përgatiteni përpara ju vajzat e modës? Mësoni ju. Po, ne kemi më shumë mbajtë të duar i zgjerin sa informacione. Mësoni vetëm tekstin, po mësojmë edhe si ta interpretojmë, që ta sillim sa më mirë. Nuk e kam mësuar kur se si lëvizni duart në atë green screen. E pra, si bëni ka një shumë e keni keni një shumë e thjeshtë. I referohesh drejtimit të dy veprime, ja, nuk është të bëjmë shumë veprime, ndoshta keni parasysh një rast tjetër. Dy veprime janë që mund të referohesh në hartë, është drejtimi i erës, pak në atë që bëjë. Që e kanë fjallë të përshdo në drejtimi i erës, edhe dalgëzimi pasaj në det, në adriatikë edhe një. Dy veprime janë, nuk janë shumë. Nuk janë dalgëzimi, dhe shumë që kërë. Nuk kërë të kanë në vergi, në jukë. Drejtimi i erës, drejtimi i erës, edhe dalgëzimi. Dalgëzimi është kërë. Jo, jo, dalgëzimi është adriatikë dhe jam vetë maj dy veprime. Nuk bën akrobatira, nuk ka nevojë për akrobatira. Unë pak të bëra gati 3 vite tek moti, kështu që nuk është se më
nevoitet ai shumë ta mësoj, thjesht duhet ta lexoj një herë para se të futem, por që do të tregoj 4 vite ndërsa unë nuk po i numëroj dot më sa vite kam që bëj më. Ja, sa vite në moshë, në mod çdo gjë. Shumë të bërit mamë. Shumë mirë. Me sa më re aq më mirë thot mamaja ime, sepse pun po i lëm vazhdore pastaj. Kam parë dhe Em faleminderit. Ka konkurrencë me si është goca, pra nga ekrani në përgjitha të bukra. Si që janë të goca dhe sportit, jeni përgjitha. Unë mërsoj juve që më në fund po flitet për vajzat e motit, se gjithmonë flasin për vajzat e sportit, s'ta kishim ledhur në njerë për net motit. Doa najt, jeni do t'i të faleminderit. Pa vërti se janë më shumë të sportit. Por që unë... Jo, më pak të rëndësishme, jeni dhe ju. Nuk e di, unë... Absolutisht, unë e thash, është lajmi më i rëndësishëm, si që është një lajmë politikë, ekonomikë, apo sportiv, është edhe parashikimi më atë. E shikoni, edhe në qofës është konkurencë, më të abim pjitim më thjeshtë, e shikoni ju njëra tjetërën, se si prezenton njëra apo tjetërën? Pa, mi tregu studiojë gjithmonë, se ka prurje të reja gjithmonë. Por që unë, personalisht, nuk është se e kam parë si konkurencë. Më pëlqen fakti që më vlerësojnë njerëzit për ato që jap unë, që transmetoj unë, por që nëse do ta shohim për pamjen e bukurisë, bukuria është shumë relative. Nëse do ta shohim për të folur, ndikush mund të pëlqej vajzën. Mediat janë kujdesur që asnjëra mos i ngjajë tjetrës nga forma. Pavarësisht se gjitha besojmë jemi komplet ndryshme. Nuk e di, është një bjonde, është një bjonde. Dijan, ka qenë ajo, ka qenë po dhe një te radio televizioni shqiptar mban më duket që ka pasur. Jo, Brun. Televizioni shqiptar ka patur vetëm meteorolog, sepse është rregull mendoj për RTS-n, për mediat kemi meteorologë dhe kemi. Po, duhet të jenë vetëm meteorolog, domethënë, kjo është. Duhet të jenë të fushës. Po, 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 janë të fushës. Prandaj mendoj që nuk ka konkurrencë, sepse duke qenë po shumë rast, po pra të ndryshme jo vetëm kjo, po domethënë RTS-ja ka meteorolog, Rasimi, Vision Plusit ka të bëjë me një punonjës që punon në media ose gazetar, futet Rasim, kurse ka dhe raste tjera, pasaj që mund të jenë balerina, vëvelin, janë profilet ndryshme, ka disa lloj mënyra, zhëmë e thonë të këtonis. Ne kam një pyetje për $1 million. Pra ne thëmë nuk ka konkurent, unë nuk mund të konkurent. Unë nuk mund të konkurent. Si e bëni me veshje që do ditë? Unë nuk mund të konkurent. Si e bëni me duke punuar në marketing, mund ta kem pak më kolaj, sepse më duhet lëboj me bizneset. Mund ta kem pak më kolaj. Nuk e di, po unë pasë vetë, kisha patur garderobën më të falim kardore dhe drejtorin artistik që kemi Vision Plus që duha të falim dhe rëgjit monë Arda Slani që ndimon për artison kujdesin dhe vetë, po dhe Arda gjitha shumë. Kene dhe më fatë, kanë dhe fatë të më Arda. Dhe dhe më fatë, personal të trupi tim. Ti këtë një gjithë mirë se këtë pak hapa lërgë shpiz, do më thënë. Po, jo vëtë marë jo, po që tani kemi mësuar të përshtasim dhe veshet, kreative. Bëni kombinime. Po, pa tjetër, televizioni dje që i ka këtë. Asaj dhe rëciklar, do nuk se vishëm me, pa tjetër një veshje, nuk vishët do në ndjo. Ju identifikojnë ju? Në ishte si që një veshje dhe rrë dhe lodhë. Ju identifikojnë ju, këshu si vajzat e motit, kërë shohin rrugës? Mua pyte që më bëjnë nërsi do jetë moti me se. A ju bezdis kjo gjë? Po, ku di unë edhe po dhe jo. Por që në njërë të përqenë ajo vëmëndja njërëzë se je dikushi, më në thuash. Pa tjetër, është kënejsi, për mua është kënejsi. Ju përsi për modë. Dhe jo vëzhë si më ratërë modë, për në shalë për modë. Pak tani, ju jeni vajzat që edhim që kejsi. Ju jeteni fix për modë, si do jetë koa nësër, si do jetë koa nësër, si do jetë koa nësër, si është modë të lartë, përse ju jeni fix. Por të dhe këto e bënë, edhe këto e bënë një da, po. Kejsin e dim se, po përret një bepë, po ty të pyet në njëri privatisht, si do jetë motin? Jo, jo, nuk... Si do jetë motin? Nuk u donë që do jetë. A do më ndjerë është djelë i brime me... Do shanë t'ja lëmë... Ori, a do më ndjerë... Do më ndjerë është djelë... Si pas djelë në jetën ti me... Ma, më vjen kejsh që nuk u donë, do doja në njërë të pyesin dhe për ti Ashtu, fare. Fare. Ma di dhe sot... O mos u bëj një shpjë moti. Sot mund tjetë një nga një shpjë moti. Shumë të pakta edhe me kënesi me ftesën e anajtës. Ne të felenderojmë shumë. E dje që do ndjesha mirë. Êshtë edhe kjo që edhe unë e mendova fjetura që zakonisht ftohen vetëm gocat e sportit. Nuk shiftuar në një panel po gocat e motit edhe... Ka dhe nësa tjera? Ka dhe... Kemi patu, ne kemi ftuar kërësisht për tema. Mu ta kontaktonim, po nuk kram do të në basë mu ta kemi njërë tjetër. Kemi një radio televizion dhe neve. Po është ideja këtu që... Do duhet ta propozoj e rezervë, nuk e di. Të biseda që mund bashkë, po shenë... Rezi ka qenë ftuar disa herë. Po, ka qenë tek ne. Dhe për temat ndryshme, jo vetëm për... Në televizion ku ju punoni,
keni domethënë një rol të mirë në pjesën e të bërit televizion apo ju shohin kështu si hyri goca motit dhe si një herë si një herë do të shihni produksionin e tij. Po nuk erdhi goca motit, on erdhi bobojën kjo e tmeshme. Do vit na bezdisi tani bobo, do vit përdasi kush kamerë, kush mikrofoni. Jo, jo. Ndoshta për mua mund të ketë kemi një marrëdhënie me sonë. Kam qenë shumë e vogël kur kam filluar, por që tani besoj kam krijuar atë imazhin tim, seriozitetin tim e kam treguar edhe në punë, kështu që nuk ekziston. Unë mendoj që me gjithë paraqykimet që Kesi po thoshte që janë për gocat e motit, ajo është hapësira e juaja. Patjetër, është vetëm e juaja. Kështu që jeni me vetë. Jeni vetëm ju atë, nuk keni të ftuar, është hapësira juaj, tregoni dhe aftësit moderim, kështu që mos unë gjithmonë kur do ftosh në një tjetër modë, por të bëjmë dyshe modë paralel. Po gjithsesi këto paraqykime që Jonida duhen hequr, përfundimisht duhen hequr. Nuk duhet parë, duhet parë motin. Duhet si një lajm serioz. Që të shërben, i shërben një tani që të ndryshojnë mendimin. Jo. Është ideja që teknologjia tani e ka bërë çik si më të aksesueshëm motin për më të shohës nga telefoni. Është një gjë që më përpara mbani morën kurse tash shumica është ka hyrë ora si aksesor sepse kemi gjithë kohën. Është një format e të dhënit të lajmit motit, siç mund të jetë me tabela që thash apo me moderator, me gazetar apo dhe me Velina dhe balerina. Njerëzit dinë zgjedhin se ku duhet ta shohin. Parë se ti shikon çdo minutë në telefon apo në Kjo dora priku pak më parë këtë pjesën që shumë vajza e kanë nisur nga moti, pastaj kanë programet e tyre dhe kanë ecur goxha në televizion. Ke ti se Ori po thoshte që nuk është ky rasti, po ti vetë ke ndonjë nga moderatorët shqiptarë që e kanë nisur nga moti dhe tani ka shembuj do të Po që e ndjek një shembuj. Që mendon se ka arritur shumë më tepër duke nisur nga moti. Është një fakt, për shumë është Luana Vjollca, pavarësisht se njerëzit disa e duan, disa nuk e duan. Ajo është fakt që është shumë arrir për atë që po bën. Por realisht nuk është nga Velin, pastaj tek Mati, apo çfarë? Ajo është deri vonë vajza e motit. Kështu që Po, e thot akoma që un jam vajzë moti, kështu që besoj, shpresoj të kem fatin e varr, varr çka kërkon. Kesi shpreson këtë fatin e Luanës, varr çka kërkon gjithë secila, ëh. Shumë kjo gjë nuk futet fare në ambientet e mia që duhet të eksperimentosh ta njohësh televizionin, jam akoma e re. Pavarësisht se janë raste shumë suksesshme, po që ndoshta ndonjëra që mund ta nisë me një gjë soft, siç është paraqyer gjithmonë moti, nuk do të mbetet aty ke kjo pjesë e shohim në pjesa e parë gjykimi po çon në televizion ka lidhje thjesht me bëjmë një program pas dinarit po shumë si Fedora nëse se do mbështate pas disa duhet kaloj shumë kohë duhet pyetja do ishte kjo domethënë që gjithë kjo ky rrugtim që ke bërë në vajzën e motit profesionalisht ta kanë ndërtuar si gazetare që po themi ti bashkohesh tavolinës tonë, kemë frikë ta bësh të gjë. Jo, jo, e tha që përderisa jam në televizion, do zëri vendin ty anë. Kam frikë atë sepse i kam kaluar tashmë. Nuk është keq, më besoj që femrat janë më pranueshme. Ju shqiu që e keni anë atë një shumë. Po ne besoj që mund ta gjej atë. Ju ikën pa ditë. Lëre. Ju rjem se kuriga. Sa kohë se u dua. Tani kam një pyetje. Si e bëni që ta mbani veten kaq në formë që të jeni gjithmonë të bukura dhe të kuruara? Palestër, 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 është një fakt interesant, ne me Kesin kemi qenë në të njëjtën palestër bashkë dhe shikoja, ishte aq elegante, aq e dobët dhe bënte aq fort dhe ku gjen gjithë të fuqinë. Po tani që është i buron të ndodhe pilates dhe palestër. Tani që është atë? Se çfarë do të thonë pilates dhe yoga këshillohen për kushtim, yoga këshillohet. Ti je i qartë në atë që do? I mash të mençura me profesione nga më të ndryshme dhe më të shumë për ju, për ju. Për ju. Faleminderit Fedora. Ju sepse me thënë të drejtën është surprizë nga që ju njohim shumë pak, ju shohim shumë pak dhe të flasësh dhe të bisedosh më gjatë është vërtet mbreslënte dhe zbulosh hap pas hapi që jeni ambicioze, që keni mbaruar shkollat se nga njëherë kjo. Po që artikulohen shumë mirë, që unë tiftojnë që përshën dhe vërtema. Është edhe merita juaj, jo, në të tavolin këtu sot, është edhe merita juaj që nga bëtë ndihemi si në kafe. Po kështu, përgjësish kush do që vjen të vajtë mërë nga mërë. E shiova shumë, e shiova. Baroj tani, ka ishë shperë, ka ishë vjetë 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 Falënderimin e fundit, këto çoka në fundit për ju kaq. Keni dhe Merin që na parashikon motin. E keni sot? Jo, na parashikon horoskopin.
Vajza, shumë faleminderit që ishit me ne sot. Faleminderit shumë e madhe. Na zbukuruat studion. Suksese, suksese edhe. Dhe her pas herë mbase do t'ju ftojmë në një temë do t'ju. Hajme që ne si do të japim vendin vetes. Ju mund të ftojmë për shtatzanin, për shkak. Kur të lindi bebi, po. Tani kam rol tjetër, ju thash. Si një mami e re që. Tani meritoj të thritë mami. Të thrasim për nënat e reja dhe për halle që kanë ato çdo ditë kemi tema plot mos u shqetëso. Deri tani jam mirë, po mbetet për t'u parë rrugën. Mirë, punë të mbar goca. Faleminderit, faleminderit shumë. Do të shkojmë në një hapësirë publicitare për t'u rikthyer në pjesën e tretë, siç e kuptuat, parashikimi i horoskopit për javën nga Meri Gjini. Mos u trembni se ka tërmeti dishën, do vetëm ti bëjmë një pyetje Meri, si janë këto planete si janë renditur se jemi ndoshta pak të tronditur të gjithë. Dhe me qënë se moti nuk në e pare shikon, ndo është a planetet mund të në thonë diçka. Rikëthemi pas pak.